Mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se takohemi në argument. Kuvendi mbylli sot diskutimin për propozim ligjin për përdorimin e gjuhëve me tekst gjuhës shqipe në leximim të parë. Ndërkohë votimi do të mbahet nesër. Derisa për shumicën parlamentare, ky propozim ligj parashikon jo vetëm rritje të bashkëtesës dhe mirëbesimit, parashikon dhe avancimin e përdorimit të gjuhës shqipe. Nga ana tjetër, për opozitën shqiptare, propozim ligji në fjalë nuk i plotëson të gjitha kriteret të cilët i kërkon opozita. Kurse VMRO DPMN si opozitë maqedonase vazhdon me avazin e vjetër, edhe pse jo me atë dinamik të cilën e ka patur para zgjedhjeve lokale në seancat e mbajtura për pikërisht për këtë propozim ligj. Megjithatë, vazhdon të mbetet në qëndrimin se propozim ligji për përdorimin e gjuhëve është antikushtetues dhe diskriminues sepse diskriminon etnitë e vogla të cilët jetojnë në Maqedoni. Dhe pikërisht për këto dilema, çfarë parashikojnë ndryshimet në propozim ligjin për gjuhën shqipe? Sa ky propozim ligj plotëson kriteret dhe nevojat e qytetarit shqiptar në Maqedoni? Çfarë nënkuptojnë realisht këto ndryshime përveç kaq? A nënkuptojnë këto edhe mundësi të reja të cilët plasohen për hapjen e shtigjeve edhe për ndryshime kushtetuese? Por nga se varen këto ndryshime kushtetuese? Vetëm nga vullneti politik apo edhe nga numrat? Për të gjitha këto, sonte në studio flasin tre deputet nga tre subjekte politike shqiptare të përfaqësuara në kuvend. Zoti Rexhail Ismaili nga BDI, Fadil Zendeli nga Lëvizja Besa dhe Syria Rushiti nga Alianca për Shqiptarët. Të nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Zoti Rexhail, vullnet pozitiv i shumicës për të miratuar ligjin për Shqipen dhe gjithmonë sipas shumicës, ky propozim ligj rrit bashkëtesën dhe avancon akoma më shumë përdorimin e gjuhës së Shqipe në Maqedoni. Në fakt, dallimi mes ligjit aktual, i cili është ende aktual, dhe propozim ligjit me fjalë. Ku është dallimi? Dhe të të ki propozim ligj për gjuhët, avancën përdorimin e gjuhës Shqipe, dhe bërën nga amandamenti pensi kushtetutës vendit, për cilin ne kemi konstatu dhe kemi thonë se gjuha Shqipe është gjuha e ditë zyrtare në Republikën e Maqedonisë, gjithnjë duke pas parasysh pra amandamentin 5 dhe alinet e amandamentit 5, gjithsesi konkretisht alinen 2 dhe alinen pastaj deri te alineja 5 ku i konkretizon çështjen. Sa për informim të opinionit, në alinen 2 të amandamentit 5 të kushtetutës thotë se gjuhë zyrtare, po e citoj për qenë më qartë për opinionin, gjuhë zyrtare në Republikën e Maqedonisë përveç gjuhës maqedone është edhe gjuha e bashkisë etnike, e cila është mbi 20% dhe alfabeti i saj. Dhe më pastaj alineja e tjera i konkretizojnë çështjet, duke përfunduar te alineja 5 ku thotë se në gjitha organet e pushtetit shtetëror, gjuhë tjetër zyrtare është edhe gjuha e bashkisë tjetër etnike, e cila është pra mbi 20%. Duke pas parasysh se pushteti shtetëror në Republikën e Maqedonisë fillon me kuvendin, ekzekutivi gjyqësori, prokuroria, pushteti lokal, dhe të thëtë se duke u bazu pra në amandamentin 5 të kushtetutës venit, mund lirisht them se gjuha Shqipe nga qytetarët e këti vendit, gjithësisht nga Shqiptarët do të përdoret në gjithë teritorin e vendit. Pra, vet alineja D e konkretizon pra se gjuha Shqipe është gjuhë zyrtare dhe normalisht si pjesë e fundit e marrëveshjes kornizë të orit e cila deri tani ne kemi pas ligj, i cili ka qenë i miratuar në vitin 2008, pastaj në vitin 2011, është rrit niveli i përdorimit në parlament edhe atë çdo i zgjedhur dhe emruar nga parlamenti ka drejtën e tij të përdor gjuhën shqipe dhe kryetarët e komisioneve të cilët deri atëherë nuk e kanë pas këtë drejtë. Flas për kryetarët e komisioneve në parlament. Po, megjithatë, ky propozim ligj i cili sot, siç e thatë edhe ju, procedurë parlamentare gjithsesi në leximin e parë përfundoi, nesër ora 12 do të kemi votimin për cilën janë votat e nevojshme për të kalu leximin e parë. Mendoj se është shterë amandamenti pensi kushtetutës dhe është përdor gjithçka që
nën kupton pra me amendamentin 5 për të harmonizu, konkretizu ligji për përdorimin e gjuhës konform amendamentit 5. Mos të harri të cekje dhe atë se në këte ligjë në neni 13 dhe 14 bisedohet, gjithësisht konkretizohet edhe përdorimi i gjuhëve të bashkësive tjera etnike në Republikën e Maqedonisë dhe atë gjuha serbe, gjuha boshnjoke, gjuha vle, gjuha turke dhe gjuha rome, pra 5 gjuhë tjera të cilat janë pjesë e preambullës vendit. Pra e gjithë kjo mund të themi lirisht edhe njerë për e potencoj se është shterë gjitha ju mundësia e cila burën nga bazamenti, nga kushtetuta e vendit dhe nga amandamenti 5 i kushtetutës vendit. Po, Zoti Syria, në cilësinë e shumicës parlamentare dhe qeveritare, jeni dakord me këto që e thot Zoti Ismaili? Dakord, ne jemi prononcuar një herë se e mbështesim këtë ligj i cili dukshëm avanson përdorimin zyrtar gjuhës shqipe. Kjo nuk është ndonjërisi. Ashtu si ta kolegu, kjo është një obligim kushtetues si dal nga amandamenti 5 i kushtetutës, ndryshime kushtetutës se cila ndodhën shkaku i marrëveshjes të Ohrit, ku dispozitat e caktuara të marrëveshjes së Ohrit u bën pjesë të kushtetutës. Por dilema kryesore që lind këtu është pse ka vonesë. Domethënë një ligj i cili duhet të miratohet diku me përfundim të vitit 2004, ashtu si ishte i para fati për mbylljes marrëveshjes së Ohrit, jemi sot viti 2017 dhe mund të themi se në këtë dimension e përmbyllim marrëveshjen e Ohrit. Këtu gjithë si duhet të flasim dhe duhet të themi se nëse ky ligj do të miratoj më herët, sot ndoshta do të kishim para vetes çështje tjera për të diskutuar. Po është kjo pikërisht ajo që e kërkonte Alianca që po, Alianca është pjesë aktive për pilimit të këtij ligji. Kuptohet? Dhe ajo që dhe të thëmë është se ky ligj dhe ky propozim doli më shumë shkaku i ndryshimit të ambientit politik mbas zgjedhjeve të 11 dhjetorit, atëherë kur për të parë në pluralizëm, në funksionimin shumë partijak të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë, kemi njëri si futin e tryezit për bashkët partijet politike shqiptare, tryezit cila nëzori një dokument, deklarata për bashkët, e cila u bëhe dhe mollë shërri e shumë diskutime dhe konflikteve në parlament, dhe mendoj se ato kërkesa ose ato pikat deklaratës dalë nga dalë për bëhen edhe pjesë të platformës qeveritare, ose ligjin e fjallë, ashtu si përmenda në fillim, është një përmbyllje e amandamentit 5 të kushtetutës dhe besoj se është një përfshirje maksimale atë që lejon kushtetuta aktuale, sidomos alineja 2 e amandamentit nr. 5 të kushtetutës. Atëherë të ndëgjojmë zotin Zendeli në këndvështrimin e lëvizjes Besa. Çfarë nën kupton ky propozim ligj? A është i kënaqshëm për lëvizjen Besa? A i plotson të gjitha kriteret dhe nevojat e shqiptarit në Maqedoni, sepse keni dhe ju dilemat sigurisht në kuadër të këtij propozimi ligji? Shqipe, çështja e gjuhës dhe zyrtarizimi i gjuhës shqipe, domethënë institucione shtetërore dhe publike, është një temë që trajtohet domethënë me dekada të tëra. Është trajtuar që nga sistemi i kalut, kushtetuta e vitit 1974 e ka përcaktuar dhe e ka rregulluar që në atë kohë zyrtarizimin e gjuhës shqipe dhe pozitën e saj, domethënë në institucionet shtetërore dhe publike. Kushtetuta e vitit 1991, domethënë bën një pozitë kthes pas, po një hap pas dhe përdorimin e gjuhës shqipe e praktikon ose e parashet vetëm në njësitë e qeverisjes lokale. Pas kësaj, domethënë kemi ndryshimet kushtetuese konform marrëveshjes së Ohrit. Mitosh, ajo që ne si qytetar ose nga çdo aspekt, edhe si parti politike, si politikan, që gjithë këtyre viteve, që 16 vite kemi ndëgjuar se gjuha shqipe sipas marrëveshjes së Ohrit është gjuhë zyrtare, ose gjuha e ditë zyrtare, ashtu si shta kolegu Rexhaj. Si pas marveshe sori, të është gjuhë e dytë zyrtare. E të është, gjithë kemi besu se ajo është gjuhë zyrtare, dhe tërkon, edhe nga politikë bërja shqiptare, është promovu se ajo është gjuhë e dytë zyrtare. Që ka ndodhë? Në vitin 2008, kemi një liqë për përdorimin e gjuhëve të bashkësive etnike që janë bi 20%, cila
nuk e regulon çështjen e zyrtarizimit të gjuhës shqipe. Thjesht është një marrje e neneve, nga shumë ligje materiale dhe të sistemume në një ligj. Edhe në atë kohë, nga politika shqiptare u promovu se bëhet fjalë për zyrtarizimin e gjuhës shqipe. Dhe shumë herë ka përfaqësues të Partisë Politike Shqiptare në pushtet. Gjatë gjithë këtyre viteve kemi ndëgjuar se gjuha shqipe është e zyrtarizuar. E tash, vim në vitin 2007, vitin 2001, vitin 2007. Ta shprap në gjë, se me këtë propozim ligj, gjuha shqipe do të zyrtarizohet. E tash, ju në fillim të emisioni, thatë, bisedohet për avancimin e gjuha shqipe, ose për barazin e saj, me këtë propozim ligj. Tash, nëse analizon në brendi ligj, e analizon dispozitat e ligjit, do shifni se ligji si i tillë është një avancim në krahasim me ligjin e vitit 2008 që mendoj se është e panevojshme të bëhet krahasim, por ta marrim se thirret në amendamentin 5 ashtu siç thot kolegu Rexhail të kushtetutës së Maqedonisë. Nëse është kjo kështu, atëherë parashtrohet pyetja, kemi pas zyrtarizim të deri tani të gjuhës shqipe ose s'kemi pas? A është gjuha shqipe konform amendamentit 5, a është gjuhë zyrtare ose nuk është gjuhë zyrtare? Tash, nëse themi se është gjuha e dytë zyrtare, atëherë duhet të jetë gjuha e barabartë me gjuhën maqedonase në gjithë territorin e shtetit. Ky propozim ligj nuk e parashet përdorimin e gjuhës shqipe në gjithë territorin e shtetit. Ka kufizimet e saj 20% që i kam rënda edhe unë kufizime kushtetuese. Edhe nuk parashef përdorimin e gjuhës shqipe në gjithë territorin e shtetit. Kjo është shumë e qartë në propozim ligj, edhe këtu ne s'ka asnjë dilemë që dikush domethënë mund të parashohet edhe një situatë që do zbatohet në gjithë territorin e shtetit. 20% që është edhe kufizim kushtetues, është edhe tek i propozimi ligj. Edhe këtu s'ka tikme. Çka bëhet avancimi i gjuhës shqipe domethënë në institucione shtetërore ose në institucione qendrore. Po, ka një avancim, do thonë në institucione shtetërore, tash mos i ndajmë pushtetit shtetëror, edhe pushtetit gjyqësor, edhe pushtetit legislativ, edhe pushtetit ekzekutiv. Por kjo nuk lind si detyrim i institucioneve, si ky ligj është gjuhë zyrtare. Por lind vetëm në situata, do thonë është detyrim i institucionit vetëm në situatat kur në procedurë do të ketë shqiptar ose ka zyrtar shqiptar. Çdo gjë ndërlidhet kur kemi funksionar shqiptar, ose në qeveri, në kuvend, ose në institucione të tjera, ose në procedura kemi shqiptar, pa shqiptar, ose është prokurori, ose është ndonjë ekspert, ose dikush tjetër. Tani ky propozim ligj, a do e rregullon këtë çështje? Vetëm këtë çështje rregullon. Apo do mbetet prapë në dëshirën e vullnetit të lirë? Nuk është detyrim institucionit. Kur është një gjuhë zyrtare, ajo është detyrim institucionit veprone në çdo rast. Pastaj brendia e ligjit ka shumë dilema. Shumë dilema ka, do të thonë, brendia e ligjit. Duke pas parasysh një mendësim, edhe duke një politikën maqedonase paktën këto 27 vitet e fundit, kur çdo gjë që ka të bëjë me drejtat e shqiptare, nga kushtetuta te ligjet, edhe deri te zbatimi praktik e saj, dinti ti ngushtojnë në maksimum. Edhe zbrastira që i ka ky ligj, ky propozim ligj, u mendoj se do ketë probleme serioze në atë që gjithë ne dëshirojmë, është dëshira jona si shqiptar që gjuha shqipe të jetë gjuhë zyrtare. Por ajo që unë e vlerësoj, edhe si subjekt politik e vlerësoj, se është një avancim, do të bëhet një avancim i përdorimit të gjuhës shqipe në institucione shtetërore dhe publike, nuk duhet të krahasoj me vitin 2008, se 2008-a nuk është ligj, thjesht është një marrje e matë për ligjeve materiale që e theksova edhe më herë, edhe jo rastisht ne si lëvizje Besa thamë se do ta përkrajmë. Edhe në pronunciimet tona u deklaruam edhe ditën e nesër, do të thonë në leximin e parë, po edhe në leximin e ditë, do ta përkrajmë si propozim, siç nën kuptohet, nëse brenda kohës nuk ndodhin ndryshime të cilët mund të jenë negative në vetë propozim ligjin, për shkak se nga debatet në parlament unë dëgjuam se jo vetëm partia opozitare VMRO do të propozojnë amendamente, por u paralajmëruan edhe nga partia qeverisë, LSDM, u përdojmë se do të kjetë amendamente. Kështu që ne me vëmendje du të ndjekim debatin që është në amendamenteve në ledzimin e dytë, dhe me thonë të në kuvend, të në nënkuptot nëse mbetët kjo, ose ajo që gjithë do këshim të shiru të avansohet edhe më shumë, me siguri se do të apërkraj. Por dëshiroj të potencuje edhe njërë pozicionin që ne e mbajmë politikë. Në pozicionin politikë është bëtë avansimi gjusë shqipe, nuk është ajo që është tashmë dëshirë, po është kërkesë
e shqiptarëve, është kërkesë e partive politike shqiptare që nga viti 90 e këndë, nuk është konform deklaratës e partive politike shqiptare, nuk është konform asaj deklarate, por, unë e them, është një avansim krasi me atë që kemi pas deri tash, me siguri partit që janë në qeverisje, që i kemi edhe di kolegët këtu, si pas tyra, josh maksimumi që ato kanë mund, në negociata, ta bëjmë për momentin, që përfitojnë, nga ki propozimit, edhe vlerësoj se, unë e vlerësoj se amendamenti 5 nuk është tërë, kushtetuta e Macedonisë, mërvesh e Ohrit nuk është tërë, një farmire, frime e saj, shpirti e saj, dojetë edhe për shumë kohë gjallë, po jo si detyrime nga amendamenti 5, jo si detyrime nga kjo dispozite kushtetutës, përshka këse vonona, për shumë vite, por vetë frime e mërvesh e Sokrit, duhet të reflektoj edhe në shumë aspekte të jetës shoqëror dhe publike. Edhe vetë mërveshin e Ohrit ka një dispozit që thotë se realiteti shoqëror duhet të reflektoj në institucione publike. Edhe kjo nuk është e vërteta e jetës publike të Maqonine, edhe sot kemi të lashe, kemi probleme, edhe vetë zyrtarizimit të gjusë Shqipe, tema që kemi sonde, për kemi probleme edhe në fusha tjerë. Atere nga kjo që e thakë po... Pa dasht për të polemizu me që ne me kolegon Fadil kemi pas debate rrëtë kësaj të qështje, po me gjithat për hirë të opinionit, për të sëqaru të qështjet, nuk është vullneti mirë i institucionit, po në propozim liqë parashife në mosa ndëshkuse për institucionet dhe barcit e institucioneve të cilet nuk do të zbatojnë liqë. Dhe thët, do të ketë inspektorat i cili do të kujdeset për zbatimin e ligjit, do të ketë agjension i cili do të kujdeset. Mas qëroni pak këtë pjesën e inspektoratit i cili do të kujdeset. Inspektorati... Si do të kujdeset a inspektorat? Që ta ketë të qartë opinionin. Do të jetë institucion i posaçëm, për cilin janë da mjetë për funksionim vitin e ashëm, janë diku 8 milion denar nga propozim bugjeti për vitin 2018, dhe do të funksionoj si inspektorat i cili do të mbikirë zbatimin e ligjit për gjuhët. Dhe agjensioni do të kujdeset për atë që e thotë kolegu Fadil, do të unë jam qytetari këti vendi dhe më rastësis qofë në Gjevgjelia apo në ndonjë vend ku nuk ka shqiptar të bajnë një kërkes deri te institucioni. Kush duhet ta bëjë këtë? Te Ministria e Bujqësisë, shembull, kam një nevojë, jam Gjevgjeli, kam nevojë me bënë një kërkesë dhe institucioni Ministria e Bujqësisë do të komunikoj mbrenda 30 minute të më përgjigjet mua si qytetar i këtij vendi. Do të duke komunikuar me agjencionin për zbatimin e ligjit. Kjo është e para. Po ashtu edhe notert, avokatët dhe gjithë këto cilët ushtrojnë funksione gjithsesi detirime ligjore dhe unë nëse kam nevoj në Gjevgjeli për një notar dokumentin përveç në gjuhën Macedone, ashtë i obliguar të me japë edhe në gjuhën Shqipe. Me kërkesën ti me kuptohet gjithni. Dhe ai do të komunikoj me agjencionin dhe mbrenda 30 minutave unë do të kem përgjigjen si qytetari këti vendi edhe në gjuhën Shqipe. Dhe të ti konkretizojmë çështjet, mos t'i lëm hapën. Zoti Rexhaj, vetëm me kërkesën e qytetarit apo të dikujt nuk do të jetë domosdoshme. Gjitha shpenzimet shkojnë në drejtim të pagesës së institucionit. Dhe të unë si qytetar shqiptar, nëse kërkoj një dokument në Gjevgjeli, ju duhet të mbushni formularin. Unë e mbushi formularin, kërkesa në vend brenda 30 minutave pa pas harxhime shtesë. Gjitha harxhimet do t'i mbuloj institucioni. Për atë parashifin 106 milion denar, pikrisht për kërkesat e qytetarve, për të ambullu për vitin 2018 zbatimin e këti ligjit. Dhe për më sklon dilema, jo për polemik, po për të sqaru çështjet në opinion se si do të funksionohet. Këto dilema i shtronë opozita edhe në parlament. Edhe deri më tani me mbushjen e formularëve ne kemi aplikuar edhe për shtetësi, edhe për dokumenta personale e tjerë. Tash me automatizëm, deri tani ka qenë me kërkesë, tash me automatizëm, nuk kuptohet çështja. Po prandaj ju pyet, bani dallimin ku është me automatizëm dhe ku është gjithku me kërkesë, me dy gjuhë, me kërkesë me formularë. Ajo, unë si kur baj kërkesë se Rexhaj Ismaili. Gjithku në Republikën e Maqedonisë baj kërkesë si qytetari këtij vendit me emër dhe mbiemër, si shqiptar. Do thotë, përgjigjen nga institucionet shtetërore duhet ta marr përveç në gjuhën maqedone edhe në gjuhën shqipe. Për atë arsye formohen dy institucione, agjencioni i cili do të kujdeset pra për me marr përgjigje sa më shpejt qytetari dhe
inspektorati i cili do të kujdeset për zbatimin e ligjit në tërsi në tanë teritori. Ti kemi çështjet qartë. Për mos qenë dilema para opinionit. Jo, vetëm një sqarim shumë i thjeshtë. Edhe ligji ekzistues ka dispozita sanksione ndër për mos zbatimin e tij. Ka pas plot të raste kur nuk është respektuar përdorimi i gjuhës shqipe. Këtu në Shkup ka pas plot të raste që mediumet i kanë licu dhe i kanë ngrejt. Unë nuk di asnjë rast që dikush të dënohet ose të gjobitet për një çështje kur nuk e ka respektuar përdorimin e gjuhës shqipe. S'ka asnjë rast. Por në puna e gjobave nuk e zgjidh problem. Këtë do më në aspekt profesional. Gjoba edhe tash. Flasim për institucionin dhe barësit e institucionit. Jo, për institucionit, gjobat e institucionit, se nuk janë private. Ato nuk janë shumë, gjithë vendin janë 1000 institucionit, shemë të temë. Ama gjobat nuk janë qështje private. Të përmen një agencionin e inspektoratet, ka gjykata, edhe dheri tash ka pas institucionit që është dashtë të respektojnë përdorimin e gjuhës shqipe, po nuk e kanë respektu. Ka gjykata, nuk mund të ketë institucione më të fuqishme se gjykatat. Mund të formojsh agjencione, mund të formojsh inspektorat, më të fuqishme se gjykata në ndajqen e drejtësisë nuk ka. Por nuk ka asnjë rast. Asnjë rast. Edhe pse mediumet, edhe mediumi juaj, po edhe shumë mediume tjera kanë hap shumë çështje kur nuk është respektu përdorimi i gjuhës shqipe ashtu siç është me këtë ligjin ende që është në fuqi. Nuk kemi rast. Prandaj thirrja te gjobat, te sanksionet është puna më e keqe që mund ta bëj. Nëse nuk ka një vullnet shumë i lartë politik nga vetë qeverisja, veçanërisht nga pala Maqedonasë, se sekretas nuk diskutohet se shqiptarët, kush do që tjetë, do kjetë vullnet të respektojnë gjuhën shqipe, po nga pala tjetër, e cila në vazhdimësi për erë ka mungu kur bëhet fjalë për shqiptarët. Nuk është sot të kjo punë. Këtë qeveri, LSDM, e kemi pas në qeverisje ma herët, e njëta, ka bo plot gafe kur ka qenë puna për të drejtat e shqiptarë, edhe të përdorimi zyrtari i gjuhës shqipe. Prandaj çështja e gjobave me udhëtirsa, ajo çështje do ta rregulloni, këtë çështje është gjëra më e keqe dhe rruga më e keqe që ne mund ta nisim. Nuk është aty problem. E tash e them me përgjithësi më të madhe. Se ky ligj nuk ka përdorim në gjithë territorin e propozim ligji nuk ka përdorim në gjithë territorin e shtetit. Tani thoni nuk është zyrtare deri në fund, nuk ka përdorim gjithë territorin e Maqedonisë. Prandaj nuk hym në detale materiale. Në debatë më të qeshëm material, mund të hym nëse ka nevojë edhe me nene, por nuk përdoret në gjithë territorin e shtetit. Merë lexoj nene njerëzit ditë ligjit të shefë se zyrtare dhe bëhet fjalë për gjithë politike maqedonase të cilët kanë qeverisur ndër vite, kanë bërë avancimin e gjuhës shqipe, por tani më duket se u kanë hudh topin juve në obor brenda subjekteve politike shqiptare, kush më tepër do punoj më tepër për të avancuar përdorimin e gjuhës shqipe. Është një mund të flasim gjithçka. Në vetëm të shkruaj diçka. Sa i përket gjobave ose agjencionit dhe inspektoratit, do të kisha thënë se ky megjithatë është ligj. Në ligj që miratohet, do të zbatohet. Ka procedura se si ndëshkohet ai që nuk e zbaton. Roli i inspektoratit është të gjurmojë institucionet që nuk e zbatojnë ligjin. Të them pak më herët dilema që ushtron ku është dallimi mes këtij ligji dhe ligjeve paraprake që janë sjellë. Për të qenë më qartë, me ligjet paraprake, pala qytetare ka pas drejt të flasë dhe vetohet në gjuhën shqipe për të kryer nevojat dhe shërbimet e veta. Me këtë ligj, flet institucionin në gjuhën shqipe. Flet shteti, flet pushteti ekzekutiv, pushteti ligjdhënës, pushteti gjyqësor, drejtorit, agjencionet, ndërmarrjet publike me karakter përgjithshëm, qytësia, si kërë së thash, dhe më thonë, nuk e di, po të lezëm ligjin, a ka ndë një institucion që funksionon në Republikën e Maqedonisë dhe nuk është përmendur ose nuk ka obligim ta respektoj ligjin për përdorimin e gjuhës shqipe. Pra ju do të thoni institucionin në shërbim të qytetarit? Avancim të përdorimit të gjuhës shqipe. Çka fiton qytetari shqiptar nga ky propozim ligj? Qytetari shqiptar nga ky propozim ligj për çfarë më qartë? Sepse deri tani kemi folur që ministri mund të fletë shqip, deputeti në foltore mund të fletë shqip etj. Tash qytetari shqiptar drejt për drejt me institucionin. Çfarë fiton? Qytetari shqiptar drejt për drejt me institucionin nuk është i obliguar të njohë gjuhën maqedone për të kryer çfarë do nevojë në institucion. Pra i garantohet e drejta për të folur dhe për me këtë ligj. Edhe deri tash është ajo njëjtë. Ajo po e them. Atë po e them, ne thash para praktikisht. Ajo është drejt ndërkombëtare.
Ajo është e drejtë ndërkombëtare. Nuk ka të drejtë, vetëm pak, nuk është mund dëgjoj. Drejtë ndërkombëtare. Jo, fatë. Nuk mund dëgjoj. Gadal, po jo, po nuk mundemi na tash kët debatin ta. Po jo, nuk e fokusojm këtu. Ç'është josh? Ju jeni jurist dhe gjonët duhet t'i themi troç. Jo, po troç i them. Do të thot. Fatkeqësisht bisedoj me ligj, ki propozim. Person që nuk ka jurist, pra ndjo problem. A mo problem? Jo. Ne kemi problemin. Ç'to është pikërisht problemi? Le ta shohim atë të fillojë zbatimi i ligjit, do të shohim. Ne jemi këtu. Nuk e, po këtu, këtu që është unë e bisedoj edhe si jurist, edhe pak i analizoj gjërat në zbatimin e saj, nuk e lexoj vetëm ligjin. Dhe ti, si qytetar shqiptar, i drejtohemi institucionit në gjuhën shqipe, morim përgjigje në gjuhën shqipe. Unë nuk e di si duhet zyrtarizohet ndryshe. Sidia e shkoj edhe më tej. Tha, nuk është i obliguar qytetari shqiptar ta njohë maqedonishtën. Do të thotë, edhe shtrën kërkesën në gjuhën shqipe edhe merr përgjigjen krahas gjuhës maqedone, në gjuhën shqipe. Unë nuk e di çfarë për çfarë nivele flaset. Unë jo rastësisht e përdora gjevgjelin, nëse unë si qytetari i këtij vendi rastësisht në gjevgjeli dhe kam nevojë ti drejtojmë institucionit. I drejtohem gjuhën shqipe, marr përgjigje në gjuhën shqipe. Unë nuk e di si duhet të jetë niveli zyrtar tjetër. Përveç se nëse him, alineja 1 dhe D e përcakton gjithë atë që e tha edhe Siriaj tash. Nuk e di çfarë niveli zyrtar duhet të jetë. Shive, çështjet duhet të shohim. Kuvendi i Republikës Maqedonisë. Deri tani ne flasim, nuk arrivohen dokumentet në gjuhën shqipe. Tash do të arrivohet. Kryetari i parlamentit do të drejtojë seancën në gjuhën shqipe. Gjithçka, çdo dokument do të arkivohet në gjuhën shqipe. Qeveria, të njëjtën gjë do të bëjë. Pllaka e ku shkruan sobrani në RM, do të shkruajë edhe kuvendi i RM-s. Unë nuk e di çfarë niveli zyrtar do të shkruan edhe qeveria e Republikës. Gjithku, zonjë, gjithku. Tash. Kemi gjatë. Gjithku. Edhe deri tash, edhe deri tash. Çdo qytetar ka drejtën në çdo vend botës, kudo që të shkosh. Nëse nuk e ka drejtë. Dëgjojm tash, dëgjoj, unë ndigjova me vëmendje dëgjoj. Çdo qytetar, kudo që shkosh, çdo organ, çdo shtet, kudo që shkosh, nëse nuk e njeh gjuhën me cilën zhvillohet procedura, organi është i obliguar me të thirrë përkthis. Edhe këtu e ke pas këtë. Çështjet e azilit, çështjet para... e gjithësisë, çështjet e policisë, po. Mëso ju ndigjesh. Jo, jo, jo. Po ne bëjmë dallim, bëjmë dallim. Mëso ju ndigjesh. Mëso ju ndigjesh. Bëjmë dallim. Po unë flas absolut unë po ju ndigjoj për gjithë një po ndigjoj. Do të thotë, a do të ndonjë pak mos zhvillohet në monolog. Unë nëse si qytetar i këtij vendi shkoj në Bullgari, në Rastisi, ndodh një problem. Ndodh një problem. Dhe mund ndodh një aksident. Janë të obliguar institucionet me thirrë në qofë se nuk e di gjuhën e ati vendit. Po unë nuk mund t'i drejtojmë institucioneve bulgare në gjuhën shqipe të kërkoj edhe në gjuhën shqipe përgjigje. Ska ne ujta di gjuhën Macedonë t'i ishë procedurë. Edhe të diri ta shike pas. Edhe ma herë. Më bërë një qëndrimin tuaj, kjo është qëndrimin e një. Qëka në sjellë kjo liqë? Në sjellë e prapë shqiptarë mbi 20% dhe ndër 20%. Edhe lexoni me vëmendje propozim ligjin, do shihni, do shqiptar mbi 20% që do ju njihen këto drejta që i përmend kolegu. Edhe shqiptar ndër 20% cili do të prapë me kërkesë. Po ata do të me kërkesë. Atëherë sipas jush një ndërhyrje, a është ky maksimumi që u arrit? Ajo është për bashkëtinë. Për avancimin e gjuhës shqipe apo mundesh edhe më tepër? Ju jeni jurist. Po po mundet. Mos i kemi shtellu nenët, fatit. Mos i kemi përdhi nenët 13 edhe 14. Jo jo jo. Mbal. Neni 13 edhe 14 flet për gjuhët e bashkësive që era etnike. Ndoshta mund të kish përsi. Jo jo, lexoj me vëmendje, do shohish. Prap kemi shqiptar, prap kemi shqiptar, dhe 20% edhe mbi 20%. Jo, jo, s'ka. Lexojmë edhe vëmendje. S'ka, s'ka, s'ka. Unë kuptoj Fadilin edhe mirë që ka edhe qëndrime të ndryshme, mirë që ka opozitë e cila do t'japi një dinamik debatit për çështjen e gjuhës shqipe. Ashtu si përmendet ka edhe opozitë maqedonase e cila e kundërshton këtë propozim ligji dhe ata thirret në kushtetueshmërinë e ligjit, duke paralajmëruar se do të bëjë edhe ankesë në gjykatën kushtetuese për të arsyer ligjin poshtë. Jam i bindur se ky nuk është ligj që kanë propozuar fëmijë Kalamaj, por është propozim ligj që kanë përfiluar, e kanë përfiluar ekspertë drejtës kushtetuese. Dhe çështja kryesore në cilin kanë pas të drejtë ata, që kanë pas, mendoj, parasysh ka qenë që të mos të kaloj kornizën kushtetuese aktuale për të mos marrë si pretekst që çfarë do procedure për gjykatës kushtetuese të arsyej këtë ligj.
Zoti Zendeli thot se ka mund të bëhet edhe më tepër se sa kaq. Tash apo zoti Zendeli ka dashur se dhe mos të shkelet kushtetuta. Fatin duhet të thotë ku ka mund të bëhet dhe mos shkelet kushtetuta. Sa I përket një debati tjetër që përzhvillohet zakonisht në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë, sidomos nga opozita maqedonase për ta kontestuar këtë ligj, është se ky ligj vendon në pozitë të pabarabartë mbas të tjera etnike në Maqedoni, si që janë turke, rome, serbe, egjiptiane. Vëmëroja leke, brengoset për... Po, ata brengosen e, tani është kjo si dilemë që përdalin prej kjo nuk është debati para prapë që ndohë, që ndohë këtu në Republikën e Maqedonisë, për arsye se për ta bërë gjuhën e bashkisë tjera etnike të barabartë me gjuhën shqipe në këtë rast ne do të kthehemi kushtetutë. Disa herë kemi thënë edhe debatet tona se kjo do thotë ti futemi në procedurës për ndryshim kushtetuese, ne jemi për ato urdhonin ta bëjmë bashk. Është absurd kategoria 20% unë pajtojmë këtu me Fadilin, sepse nuk e dia kanë konvent ndërkombëtar kur një nivel i caktuar të drejtave të bashkisë etnike kufizohet me atë 20%. Çka do ndryshonte esencialisht në rast se hipotetikisht themi se shqiptarët lëvizin mes 20.1% deri në 19.9%. Nuk do të kenë të drejtë të përdorin gjuhën shqipe zyrtare, por në aspekt të kapaciteteve tyre, shtet formuese, kapaciteteve për të ruajtur qetësinë, stabilitetin, zhvillimin e këtij shteti nuk do ndryshonte asgjë. Pra ky është një absurd kushtetues, mendoj unë. Edhe në rast se mund të kemi mirë kuptim për kontekstin historik kursor, kushtetuta në vitin 2002 ishte një situatë post-konfliktuale kur duhet të miratoje një ndryshim kushtetues për të parandaluar konfliktin. Tashmë jemi viti 2017 dhe pajtojmë në të se debati për ndryshime pozitive asnjë nuk do të shteret në Republikën e Maqedonisë, sidomos mes ne shqiptarëve, dhe atëherë hapen mundësitë dhe rrugët për të ndryshuar ligjin tjetë tamam në çdo aspekt e barabart me maqedonishtën, sepse në duhet pajtëmi vetë amandamenti 5 e kushtetutës nuk e bënd barabart gjuhën shqipe plotësisht me maqedonishtën, por i cakton një nivel të caktuar të përdorimit zyrtar i cili tash për tash i kënaqë nevojat e qytetarëve shqiptar. Jemi sigur se ky ligj tash për tash do t'i kënaqë ato nevoja, po ashtu shprehemi indignatëm se kaq vones është dashur me sigurisht si obligim kushtetues dhe nga marrëveshja e Ohrit të kryhet me kohë. Mirë, për rrethana që përmendëm në fillim, tash e kemi para vetes dhe ne e përshëndesim, kuptohet, kemi marrë pjesë aktive me ekspertë në përpilimin e këtij ligji dhe jemi të bindur që megjithatë të shfrytëzojmë një mundësi të gjerë, një mundësi të shfrytëzimit të gjerë zyrtar gjuhë shqipe të Maqedonisë. Mungesat janë evidente, zoti Rashiti, kërkoj ndjes që ua gabova mbi emrin. Me gjitha to, edhe ju si aliancë kërkuat në fillim që të miratohen këto ndryshimet e ligjit para mbajtjes së zgjedhjeve lokale, madje edhe para formimit të qeverisë, si kush për të qenë pjesë e qeverisë, po ajo me gjitha to nuk ndodhi. Vonesat janë evidente në Maqedoni, varet nga disponimi i vullnetit politik. Dakort, i cili ekziston. Po, ju pyetët zotin Zendeli drejt për drejt, pra ku mendon Lëvizja Besa që duhet të ketë ndërhyrje në këtë ligj, avancim? Unë edhe më herët e potencova se ligji që do të zbatohet vetëm në rastet kur ka funksionar shqiptar, zyrtar shqiptar, të shmës në funksionar zyrtar shqiptar, dhe kur ka pal shqiptar në procedur ose në institucion. Nuk është detyrim i institucionit në të gjitha rastet të vetronë. Ajo është digjusi. Digjusi kemi në afërsi në Kosovë e kemi, konkretisht, sepse keni të drejtë të keni dilemat e juaja sa i përket propozim ligjit, me gjitha to më tregoni konkretisht si do tjetë më mirë. Konkretisht edhe unë jëse. Cili është propozimi i Besës? Dhe më do në duhet të plotësot, ka në thonë nene cilët mund plotësot, në drejtim, jo vetëm të detyrimit të institucionëve kur ka zyrtar shqiptar dhe palë, për në të gjitha rastet. Në të gjitha rast. I vetëmi problem, pajtohem, se është kushtetus, është problem kushtetus, është 20%. Është shumë absurd, që tash mendoj se s'ka nevoj, mendoj se nuk do hytë ashtë arsyetej absurditetin e 20%, por është në kushtetut. 20% është në kushtetut, edhe në nivele lokale, edhe në nivele qendrore. Edhe kjo është, përnde edhe a 20% e pa mundëson, atë që thotë kolegu që tjetë gjuhë zyrtare në gjithë teritorin e shtetit, e në dhënë e pa mundëson në njërë e pa mundëson që tjetë gjuhë zyrtare, nuk është, a që ku janë shqiptare, a që do të mund përdorët, për vetëm në rastet kur
në procedura ka shqiptar, kur ka shqiptar, edhe kur ka zyrtar shqiptar, jo në të gjithë rastë. Shemull e marim në Tetov, në Gostivar, ku janë shqiptarët në shumicë absolute, nëse në procedurë të kje një zyrtar Macedonas, edhe palj Macedonas, e nuk ka në hapsirat atë shqiptar, as pak nuk dhe përdojë gjë shqiptar. Do të praktikohet vetëm gjua Macedonas. Edhe institucioni nuk e ka detyrim. A ka institucion që s'ka shqiptar në Tetovë dhe në Gostivar? Po dëndodhe, gjukaci, ja, jo, ka dëndodhe, ja, po ka, gjukaci është Macedonas, palja është Macedonas, edhe dëndodhe, ja, nuk është e vërtet. Dëndodhe. Kjo është e vërtet, unë e dhe tyre qështjive, nuk e kërë analizoj ligjin, nuk e analizoj vetëm në aspekt lezimit saj, analizoj edhe me problemet që nesër do t'i kemi, po nesër do t'i kjetë në zbatimin e saj, edhe ne jemi deputet, zdime dhe sa kohë dhe jemi, po mandat pak të në kemi, edhe pasi ligjit dhe aprovot, edhe ne tham që si Lëvizje Besa dhe të votojmë, në kështë si që është dhe më thamë në këtë verzion, edhe shpresojmë, në thirni, edhe ti debatojmë problemet rreth zbatimit ligjit. Po këto që ju them, jo në reali, jo në probleme që i ka kjo propozim ligj, edhe faktisht është ajo që dëshiroj të them, çështja e gjuhës shqipe do mbetet çështje e hapur, nuk mbyllet. Shqipe, edhe kolegu e përmendën, jo, edhe kolegu e përmendën se dhe duhet ndryshime kushtetuese. Unë, okay, them, ndryshimet kushtetuese për të qartësuar gjërat, por ajo janë dobishme. Por ne 17 vite ndigjojmë se marrveshja orit e ka zyrtarizuar gjuhën shqipe si gjuhë e zyrtare. Tash na del puna se jo, se amendamenti 5 nuk mjafton. Këtu është çështja. A kemi pas me marrveshjen e Ohrit, zyrtarizim gjuhës shqipe si gjuhë e ditë zyrtare ose jo? Nëse tash nga një radhë themi e zyrtarizojmë konform marrveshjes së Ohrit si gjuhë e ditë, në anën tjetër themi kemi nevojë për ndryshime kushtetuese që kjo plotësisht të jetë ashtu siç dëshirojnë shqiptarët. Këto janë të gjëra që nuk shkojnë. Njëra shkon. Domethënë, ose do ta pranojmë se marrveshja e Ohrit nuk e ka zgjidhur këtë problem, do ta pranojmë se nuk e ka zgjidhur këtë problem përfundimisht, për shkak se gjuha, zyrtarizimi i gjuhës shqipe është element kyç i marrëveshjes sokrit. Decentralizimi me marrëveshjen orit, pa marrëveshjen orit do hec trend. Është janë detyrime ndërkombëtare. Po çështja e gjuhës, ka qenë një nga çështjet kryesore të marrëveshjes orit dhe votimi i dyfisht. Këto janë dy elemente që e kanë identifikuar marrëveshjen orit dhe atë që kanë dashur shqiptarët të përfitojnë. Tash për 17 vite kemi pas një situatë kësaj natyre rreth përdorimit të gjuhës shqipe. Te votimi i dyfisht nuk dëshiroi ty, se Maqedonia si maksimum e kanë shfrytzuar parlament. Tregon një këshill komunal me shumicë shqiptare, ku maqedonasit kanë pranuar të votojnë me banitë. Askundi, nuk ka asnjë rast kur partitë politike maqedonase, qoftë LSDM-ja, qoftë VMR-ja, në ndonjë këshill komunal kanë pranuar, domethënë, që të kalojnë ndonjë vendim këshillit komunal që e ka propozuar kryetari ose këshilli komunal. Nëse shqiptarët në nivele qendrore në maksimum domethënë kanë bërë lëshime, kanë bërë kompromise me arsye parsi. E tash edhe këtu parashtot pikë, edhe pse nuk do ta zhvendosim temën. Kush ka përfituar këtu? Kanë përfituar shqiptarët nga votimi i dyfish parlament, ose kanë vetëm pala Maqedonase. Jo, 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 është komplet gjithë. Un jam sa i përket mandati i tretë dhe ne gjitha ligjet të cilët nuk kanë qenë konform marrëveshjeve caktuara me badinter i kemi ndërprerë. Ka me 10-10 ligje të cilët janë të ndërprerë. Qoftë ligji për policinë apo ligje të ndryshme ku votohen me badinter dhe ne i kemi ndërprerë këto çështje. Do thotë edhe ne në maksimum 2008. Gjitha ligjet të cilët me badinter kanë qenë nuk kanë qenë konform marrëveshjeve ne i kemi ndërprerë. Do thotë nuk kanë kaluar e parë, e dita. Mekanizmat në parlament ekzistojnë për grupet deputetëve të cilët punojnë. Ne me ligjin për braditelët me amendamente e kemi ndërprerë gjitha procedurat. Edhe atëherë, në rastin e parë e kemi shfrytzuar badinterin, në rastin e ditë e kemi shfrytzuar mundësin e fjalimeve gjata dhe rastin e tretë me amendamente e kemi ndërprerë. Dhe thatë, mirë mi vesh, duhet pregaditje dhe një grup parlamentare e cila është e pregaditur, është njëllje me mekanizmin e badinterit dhe mekanizmët që i posedon parlamenti ndërprej çdo propozim ligj i cili nuk është konform marrveshjes dhe frymës marrveshjes Ohrit për cilën na shpeshherë po thirrë. Që ligji 2008-ën si e keni propozuar, keni apo dëgjojmë edhe zotin Syria me marrveshje me votim dyfisht ka kaluar parlament me pajtimin tuaj. Zoti Fadel, ta dëgjojmë edhe zotin Syria. Kemi qenë dy këshilla komunale dhe di problematikat me të cilat ballafaqohemi sa i përket badenterit, unë vetëm pak doja të lidhem me konstatimin tuaj në fillim se mbeta borxh për paralajmërimin ton që ligji për gjuhë do të miratohet para zgjedhjeve lokale. Ai paralajmërimi jon që ligji të futet në procedurë dhe u arrit, u fut ligji në procedurë dhe u fut në një
timing do të thonë optimal që të kalojë gjitha fazat, por askush nuk mund ta ta paragjykoj mënyrën e veprimit të opozitës së Maqedonisë, se dili ju që ata u futën në një debat pafund me replika dhe kundër replika, kështu që deshta ndërprehet për shkak të zgjedhjeve. Dhe sa i përket Badenterit që përmend Fadili, në një aspekt pajtohem, sepse edhe vetë kam qenë në këshillë komunal, e di që edhe Fadili ka qenë në këshillë komunal, dhe shqiptarët në nivel lokal kanë pas sherrin Badenterit. Tash në nivel qendror nuk e di, kemi pas rast kur është ndërprerë ndonjë ligj i pafavorshëm për cilë nevojitet me dietë, me dietë, votimi dyshim, është ndërprerë me procedurë votimi apo nuk është futur as pak në sepse se ka pas procedurë votimi. Dhe çka parashih parimi Badenterit ose votimi dyshim? Mbrojtjen e pakicës numerike nga majorizimi i shumicës. Dhe çka ndodh pushtet lokale? Këshillat komunale nuk e din Gosivar në Struk, akoma funksionen pa statut të regullt të komunës konform decentralizimit edhe ndarjes të rejtë teritoriale të komunës, për arsye se statut për arshef votimin e dyfisht. Dhe tash, ky mekanizm i Badenterit në nivel lokal është ndruar në një mekanizm me cilin ndalohet e drejtë e natyrshme e shumicës nga pakica. Dhe jo, ashtu si duhet, që pakica numerike në nivel lokal të mbrohet nga ndonjë majorizim i shumicës. Çka do thot? Shqiptarët nuk kanë mundësi në nivel lokal të ndrojnë edhe emrat e rrugëve të komunave. Në Struk nuk ka asnjë rrugë e institucion që ka emër të një figure shqiptare. Dhe tash, për të realizuar një të drejtë shqiptar, duhet pajtimi i edhe i mos thon Maqedonës, po i pakicave të tjera, të cilat e përbëjnë atë kategorinë e votuesve dyfish në nivel lokal. Pra, ata jo që mbrohen nga majorizimi dhe tendencat e shqiptarëve në nivel lokal, por në fakt ta parandalojnë të një të drejtë natyrore që takon. Dhe këtu është defekti kryesor i këtij parimi që shpeshherë kemi thënë nuk e kemi parë hajrin sipakun në nivel lokal, por vetëm sherrin. Dhe tash në nivel qendror ajo që dëshiroj diçka që ka pas mundësi të ndalohet me Badenterin është kjo. Jo çështje që janë interes shqiptarëve, janë çështje që janë interes shqiptarëve, edhe kërkojnë zgjidhje. Unë nga syria i mirë u trajtu çështja e emërtimit të rrugëve. Unë vetë kam qenë kryetar këshillin komunal e Gostivarit dhe 4 vite jam mundu me dy partitë Maqedonisë së SDS-m dhe VMR të ndryshojmë emërtimet të rrugëve në Gostivar. Dhe s'kam pranuar. Nuk kam pranuar në asnjë farë mënyrë. Nuk tregom ne ja ka një komunë shqiptare ku ja kanë arritur këtë qëllim. Çka dëshiroj të them? Dëshiroj të them se këto ligje për emërtimin e rrugëve, për kulturë, për arsim, kanë kalu në parlament me shumicë të dyfisht. Dhe ne si shqiptarë, nuk që tash nuk them kjo parti ose ajo parti, ne si shqiptarë në nivele qendrore e kemi pas në dorë aprovimin e këtyre ligjeve, për shkak se kanë kalu me shumicë dyfisht. Edhe shqiptarët do të japin pëlqimin e vet. Nuk kemi ndërtuar mekanizma adekuat ligjor që këto të drejta që i ka komuna me decentralizim, me qeverisje lokale, nuk të shfrytëzojnë. Domthonë, ka çështje që brenda ligjit e ke drejt, po ti nuk mund ta shfrytëzosh. Se ka plot mekanizma mbrenda të cilët ti nuk mund të shfrytëzosh. Një është rasti i Badenterit. A ato ligje kanë kalu në parlament, me shumicë dyfisht kanë kalu. Ligje parlamentare janë. Unë e them këtu, se pala Maqedonase, me drejtë e tha, syriaj, pala Maqedonase, disi ja ka arrit qëllimi nivel qendror këto çështje ti te kalone, mirë po, i njëta pal, të dy partit politike, edhe LSDM-ja, edhe VMR-ja, kanë bloku në nivele lokale. Në gjitha komunat shqiptare. Dhe ne kemi këtë problem. Mes Gostivarit kemi një përmendori, një major i Partizan, edhe na kanë mbetë aty. Shumica shqiptare, besoj edhe gjithë komunitetet, ndoshta përveç komunitetit Maqedonas, nuk e dëshirojnë aty. Po ai mbetet aty. Për shkak se duhet programi për kulturë, të kërlesh në këshillin komunal, dhe ato nuk pranojnë Badenterin votë. Këto janë çështje që kanë kaluar me ligjin parlament. Do është dash që prapë do them si shqiptar, nuk them si parti politike, kushdo që të jetë, kemi masyçi, ndërtojmë mekanizma ligjor mrena që nga pala Maqedonase mos blokohona për situatat të tjera. Ajo që është në Struk edhe në Gostivar, kemi 2-3 emërtime me emra që janë nga sistemi i luftës së dytë botërore. Edhe sistemi i kohë. Nuk mundën atash ne emrat kulturës, historisë tonë, emra personalitetit shquara shqiptare, si shumicë shqiptare që jemi në Gostivar, Tetov, Struk, pa edhe në Kumanov, përshka këse me Likovën, ajo dhe më thonë është një gati gjysma e popullësisë, ne nuk arrim dhe më thonë timponojmë edhe emërtimin e rrugëve gjuhës, emërtimin e rrugëve shqiptare. Unë e rrugën ku jetoj, rruga ime ku jetoj, nuk ka Maqedonës, nuk ka asnjë Maqedonës.
kryesisht janë shqiptar, ka edhe një familje turke, edhe emërtimi i rrugës është Leningradska. Emërtimi i rrugës është Leningradska, nuk ka si Maqedonas. Edhe është vetëm pjesë qendrore e qytetit. Mos përmendi Jenaush, ende kemi Jena, Armata Popullore e Jugosllavisë. Ende në Gosivar kemi Armata Popullore e Jugosllavisë. Këto është një mes e absurde, vetëdijimit politike vullnetë politike. Ne diçka që jo, jo kërkon atë që po e thot Fadili, kërkon edhe mekanizëm, po kërkon edhe bashkëbisedim. Shembull, unë e di se gjatë themelimit gjimnazit në komunën e Kumanovës, shembull me emërtimin nuk ka pas problem. Dhe është i jashtëvu emri i Sami Frashti. Do të thotë po megjithatë me marrveshje, me bashkëbisedim, këto çështje besoj që janë të kalueshme. Ndoshta mund për momentin garniturës e cila për momentin është pushtet mbajtëse, shembull themi në nivelin lokal, po megjithatë dihet çështjet si bën. Me marrveshje dhe me bashkëbisedim besoj që këto çështje të kalojnë. Problemi i rrugëve nuk është problem vetëm i disa komunëve caktuara, është gati në gjitha territoret. Edhe në Kumanova është i njëjti problem ku e kanë shumicën shembull themi Maqedoni, nuk e kanë vetëm shqiptarët ndetove dhe në Gostivar. Fadil, demokracia është det pa fund. Po, megjithatë duhet të bashkëbisedohen për zgjidhjet të problemeve. Tash do një mekanizëm special, unë nuk di që mund të ekzistojë për të kaluar këto probleme. Janë lënë shembull Këshillit Komunal të Gostivarit të zgjidhë këto probleme. Këshillit Komunal të Tetovës ose të Strugës. A ka përpjekje nga këto këshilla komunale për të tekaluar këto problematike? Unë nuk di që ka pas dhënë tentativë spaku. Kur të bëni marrveshje në nivel lokal, këto çështje duhet debatohen. Shumë e para, e para në pa dashi hinëm me një temë për të cilën të bëjmë këtë çështje. Ta përmbyllim me këtë për shkak se shumica e kryetarëve të komunave kanë qenë nga BDI-ja. Edhe në këshillat komunale. Edhe ju, edhe ju. Unë tregova se 2009-2013 kur ne kemi qenë, unë kam qenë kryetar këshilli, kam bërë përpjekje maksimale që kjo çështje të kalon. Edhe nuk ka pas mirë kuptim. Unë them, jo në çështje ligjore. Do të thotë nuk mund të sulmoni ju për diçka që jeni edhe ju. Nuk është vetëm Gostivari, që është rasti i Strugës, është rasti i Kërçovës, është rasti i Gjibrës, jo rasti i Tetovës. Mirë, dash, kemi zgjidhur në nivel lokal, ndërkohë që flitet për një ligj i cili është në procedurë parlamentare. Për maksimale vetëm pak, domethënë edhe këto që thotë ajo që kemi harxhuar si argumente dhe bashkëpresidimi jemi ulë kemi formuar komisione për ndërimin e emrave të rrugëve, po kur vjen momenti përsëri bëhen blok bashkë dhe nuk lejojnë ndërimin e emrit të rrugëve. Dhe kjo është absurde që ata pajtohen me një emër që nuk ekziston më, domethënë me një institucion si Armata Jugoslave apo emra nga e kaluara komuniste, një sistem që ne gjithë kemi dënuar dhe kemi ndruar, por gjithsesi më mirë thotë jetë ashtu sesa të ndajmë një emër që simbolizon një figurë shqiptare ose asociacion me diçka me shqiptarët. Dhe kjo është një problem serios në nivel lokal, që do të kthem prapë se parimit të dyfisht, domethënë nuk ja kemi parë hajrin ose nuk na ka mbrojt ne gjithmonë nga majorizimi, përkundrazi është faq pengesë për realizimin e një drejte natyrore në nivel lokal. Atëherë, kur jemi tek procedura parlamentare e këtij ligji i cili është tashmë në procedurë dhe do të kalon në lexim të dytë, shpesher po dëgjohet edhe nga gjuktar, profesor, albanolog, po edhe nga ekspertë ndryshëm të fushës së drejtësisë që duhet të rregullohet me ligj dhe njohja e gjuhës shqipe nga pala maqedonase. A duhet të rregullohet me ligj apo duhet një vetëdijsim pak më i madh? Sepse ajo po i bie sikur i imponon diçka. A duhet të jetë imponim apo duhet thjesht të ketë një ngritje të vetëdijsimit të popullatës maqedonase këtu, që edhe njohja e gjuhës shqipe nga pala maqedonase ndoshta do të jetë një mënyrë e cila do të ndikon që shqiptarit të ndihet pak më i barabartë në këtë qytet. Është menduar kjo? Jo, nuk është menduar, është çështje e vullnetit të tyre se a do të mësojnë gjuhën shqipe apo nuk do të mësojnë. Në fund fundit nuk mund t'ja imponojmë ne askujt. Sepse pati edhe kritikat e ashpra nga VMR-ja pikërisht për këto që... Po, jo, kritikat e VMR-s ishin për ta pengu realizimin ose miratimin sa më shpejt nevojës së prurjes së ligjit, sepse do të thotë sot ka qenë dita e 9 e debatit dhe para zgjedhjeve 7 ditë kemi pas debat. Ku 14 diskutant kanë qenë nga VMR-ja dhe ato 14 diskutant
Do të thotë mbrenda një dite ka debatu, kanë debatu ditë diskutant duke pas parasysh replikat dhe kundra replikat e tyre. Me çdo kusht janë mundu ta pamundsojnë pruarjen e ligjit. Vedishëm se nuk mund ta pamundsojnë spaku ta prolongojnë. Dhe ne duke pas parasysh këtë fakt e ndërprem debatin para zgjedhjeve lokale për të vazhdu mas zgjedhjeve. Dhe argumentet flasin se për 7 dit 14 diskutant, kurse ditën e gjeshme dhe sot, gjithë dite, kanë debatu 13 diskutant, po ashtu nga vëmëroja. Me replika të pakta, po konstruktive nga opozita. Dhe ajo të cilën ne kemi konstatu se vëmëroja ka bërë për çështje politike, për çështje ditore, për të reflektu pozitivisht gjoja në favorin e tyre për zgjedhjet lokale. Po për kundrazi ajo ju kthi si bumerang, me që rezultati foli diçka tjetër. Tash sa i përket çështjes që e shtroni ju, unë mendoj më shumë se është vullneti dhe nevoja ndoshta në të ardhmen e tyre që do të kenë për ta mësuar gjuhën shqipe. Megjithatë unë shumë pikpamje mendoj se nuk duhun të imponohen çështje, po duhet të ketë vullnet për të bërë diçka në drejtim të asaj që është themi bashkëjetesë ose mirëbesim mes vetë. Dhe unë mendoj se këtë çështje ju mendoni që nuk duhet, ju jeni shumë gjithë përfshirës dhe demokrat në kuptimin e asaj, por pala Macedona se me këtë liqë nga bën 20% dhe këtu sikur imponohet diçka. Jo, kushtetuta, jo liqë. Po kushtetuta ne kam bërë njerëzit, se s'ka zbrit për qilit. Kushtetuta ka bëru nga marveshja Kornizë e Ohrit. Marveshja Kornizë e Ohrit a bose rezultat i një konflikti. Se ne i dim qëndrimet e blokut politik Macedonas para dimi e njëshit cilët kanë qenë. E di unë kushtetuta e thotë se është shtet unitar. Kurse me marveshjen e Ohrit jemi multietnik. Për të rujt kontuinitet, për të rujt disa qështë, në marveshjen e Ohrit është shtru problemi i gjithë shka do të bisedot dhe do të miratoj me një kusht. Truhet karakteri unitari shtetit dhe të kryojmë shtet multietnik. Në fakt, shëqëri multietnike... Karakter unitar, që fa kuptimi ka, zotë i rëzajnë? Më falë, të lutëm, unë po flasë. Dhe të tëtë, për ruajtjen e karakterit unitar shtetit, është morë një loj sui generis i modelit të amandamentit 5 për përdorimin e gjuhës shqipe. Unë nuk po them që nuk ka pa logjik shmëri. Ka, sepse në preambullën e vendit, populli shqiptar njifet si populli ndarë shqiptar, ashtu si shemi realisht, si populli ndarë. Spaku, në amandamentin 5 a dash të reflektoj edhe preambulla. Po tash, këto janë çështjet të cilat ne nuk kemi pas mundësi të ndikojmë atëherë, duke pas parasysh ruajtjen e karakterit unik ose unitar të shtetit, janë bërë këto çështjet të cilat ne sot me një farë mënyre edhe ne nuk jemi të pajtuar me këte. Jo rastisht ka lindë edhe deklarate subjekteve politike shqiptare. Dhe kjo çështje nuk përfundon, nuk përkufizohet, po mbeti çështje e hapër dhe pika e pare deklaratës së subjekteve politike shqiptare është se gjuha shqipe në Republikën e Maqedonisë duhet të devenohet si gjuhë e barabartë me gjuhën maqedone. Dhe kur do të ndodhi kjo, zoti Lexhaj? Sepse a ka tani vullnet politik fillimisht dhe pastaj numra çfarë flasim për tua kushtetuta? E para për vullnet politik dhe e dita dihet se në politik janë numrat ato të cilët i bojnë vullnetin politik të di popojve e transferojnë në kushtetut. Dhe për këtë çështje duhet ndryme kushtetuse. Mendoj se çështjet po lëvizin pozitivisht. Ka një klim pozitive. Tash, ne nuk mund të thojmë, kjo çështje mund ndodhe nesër, mas 6 muajve, mas 2 vjetëve, në zgjedhje tashme. Unë uroj që të vetëdijsohen bashkëqytetarët tonë Maqedonas, ashtu siç VMR-s nuk i dha rezultat pozitiv anti-ligjit, nuk i dha rezultat pozitiv, unë mendoj se gradualisht po ndron klima në këtë vend, po ndron klima të bashkëqytetarët tonë Maqedonasë. Mos detyrimi i Maqedonasëve, i palës Maqedonasëve, të mëson e gjuhën shqip si detyrim, tregon qartë se është ky liq dhe ky propozim liq gjuhë zyrtare. Unë kjo tregon shumë qartë, po thonë, kemi një shoqëri. Po në demokraci sa është e pranueshme kjo puna e imponimit. Kjo shumë qartë të regon sa është gjuhë zyrtare.
pala Macedonase, s'ka obligim. Sa zyrtare maqedonisht janë profesor, kur student këtu nuk e din maqedonisht, mbarojnë studimet. Ajo është një temë që mirë trajtohet. E na jo më trajtohet. Tash që se him të çështje, unë nuk du ta mbroj, unë nuk du ta mbroj këtë çështje. Jo për ta mbrojt, dëshirim të trajtojmë çështje që ne do ballafaqohona nesër si qytetar. Po flasim për shoqëri multietnike. Unë shoh takoj të ri shqiptar maqedonas që komunikojnë me vetë anglisht, se asnjëni as çeti nuk e di gjuhën e njëri tjetrit. Ajo faji koncepti që ndërton shteti. Ajo është faji koncepti, nuk bisedohet edhe rreth kësaj. Tash ne nuk mund të imponojmë çështje ti detyrojmë dikan ta mësoj një gjuhë. Sepse mua për çudi ndoshta më vjen keq kur shoh shqiptar me fakultet që nuk e din maqedonishtën. Njohja e një gjuhe, unë nuk e kuptoj si dobësi, përkundrazi, si prioritet, si përparësi. Dhe për qenë i sinqert, ndoshta na zvoglohet rreziku të qertë me ditë shumë gjuhën tonë, më mirë është edhe mos ta dimë. Shikoj, ne jetojmë në një shtet unitar, jetojmë në një përfitim i palës maqedonase. Mirë po, shoqëria nuk ka unitare, shoqëria është multietnike, shoqëria është e përzier. Dhe ju nuk mundeni në do qytete t'i ndani, shqiptarët kanë institucionet e veta, pala maqedonase ka institucionet e veta. Institucionet publike... Bashkë qeverisë ose bashkjetesë. Ta përfundoj ide. Ton institucione që janë përbashkëta. Është shumë tash. Institucione që janë përbashkëta edhe pas jo. Ne më thonë një fund të misionit vetëm ti flet. Me vëmendje që ti që kjo, edhe tash diçka do. Vetëm ta përfundoj. Domthon institucione që janë përbashkëta. Ne dihem se edhe nëse këto dy palë duhet marrin pjesë në institucione, atëherë këto dy palë duhet i njëjtë të dy gjuhët zyrtare. Njëra palë tash i njeh këto dy gjuhët, njëra palë si njeh. Kjo tregon shumë qartë se sa ky propozim ligj që zyrtarizon gjuhën shqipe. Ka një moment që dëshiroj ta lidhi me marrëveshjen Ohri. Që pala Maqedonia përfitoi nga unitarizmi i shtetit. Kompromisi ishte aty, shtet unitar, multietnik, decentralizimi. Sa shqiptarët përfituan nga decentralizimi. Shkak aty jo na duhet, kompromisi është ju jeni shtet unitar, faktikisht jemi shtet unitar, këndej decentralizimi duhet përfitojnë shqiptarët. Edhe pse nga decentralizimi fitojnë gjithë, nuk fitojnë vetëm shqiptarët, përfiton edhe pala Maqedonia. Sa ne tash këtë segment që duhet të jetë aduti jon, edhe si përkrahje, edhe nga marrëveshja e Ohrit, edhe nga dyshimet kushtetuese, edhe nga faktori ndërkombëtar, kemi arrit ta shfrytëzojmë në politikën tonë. Realisht nuk kemi bërë shumë. Realisht nuk kemi bërë shumë, edhe pse është çështje që mund të analizohet, realisht nuk kemi bërë. Për shkak se nëse e pranojmë shtetin unitar, që dyshimet kushtetuese atë na thot, atëherë hajde ta zhvillojmë decentralizimin. Ne decentralizimin kemi stagnim, kemi disa mjete. Decentralizimi është çështje komplet tjetër për cilën duhet të bëhet debati veçantë, që kishin diçka kushtone. Çështjet janë të lidhura edhe me decentralizimin edhe me asociacionin. Po të lidhura sigurisht. Është zinxhir. Ai që vret ndoshta si mangësi kryesore e ligjit se me asgjë nuk obligon qytetarin e Maqedonës të mësojë dhe të dijë gjuhën shqipe. Tash diskutuam në vullnetin e mirë të një qytetari për ta dijë gjuhën shqipe. Vullneti i mirë është treguar historikisht se ka munguar. Dhe ajo që është për ne befasi, domethënë për të keqen se si është e mundur që një qytetar jeton. E diskutuam herët para emisionit me Fadilin, jeton në Gosivar, jeton në Strug, jeton në Tetov, në Kumanov. Gjashtë. Një mjedis ku një gjuhë tjetër janë ngacmon veshën nga do që të rrotullohet, ku do që lëvisë, edhe nuk të regon interes minimal për të mësura gjuhë. Kjo do thotë sa ty, këtu të nevojtet një të kështon, reformim mental, të njerëzit, sepse nuk bëhet fjalë aty për mungesën e kapacitetit intelektual për të mësuar një gjuhë, por bëhet fjalë për mungesën e vullnetit. Dhe çështja kryesore është kjo mungesë e vullnetit. Do të shoqëron shumë në rregull të ardhmen me ndryme kushtetuese, me avancimin e plot të një ligji që është edhe konform me kushtetutës së re, që duhet dikur erdhë kur të ndodhë ndrohet, atëherë në mjediset e përzira të jetë obligative ose obligimi ndër sjell, edhe i fëmijëve shqiptarë në shkolla mësojnë gjuhën maqedonë, por edhe i fëmijëve maqedonë të mësojnë të mësojnë gjuhën shqipe, në mënyrë që prej atyre fëmijëve të përgatisim nesër qytetarë, cilët do të jetojnë, do të veprojnë në atë mjedis të përzierë të njohin gjuhën e njëri tjetrit. Ky është kushti elementar, domethënë i bashkëtesës dhe i afrimit mes popujve. E përmendëm si shembull një dukuri tjetër kur historikisht kemi shqiptarë cilët jetojnë nëpër qytete ku tradicionalisht është përdorur gjuha turke. Nuk ka qenë gjuhë zyrtare, nuk ka qenë një obligim ligjor që shqiptarët ta mësojnë gjuhën turke. Megjithatë, shqiptarët e vjetër, qytetarët e Strugës, të Gostivarit, besoj Tetovës, nuk e di e kanë Kumanov, e flasin gjuhën turke. Pse? Sepse në shenjë respekti ndaj fëmijëve të tyre që e flet atë gjuhë. Jo se është obligim. Dhe ky respekt, domethënë, nuk ka qenë i ndërsjellë
me fëmijën tan Maqedon nëpër qendrat ose nëpër qytetet ku jetojmë ne. Pavarësisht që dikur para viteve 40-45 ata e kanë folur pleqt më mirë gjuhën, gjenerata e reja çuditërisht ndoshta nga ajo që nuk ndjen obligim ligjor ta njohin, edhe nuk kanë flas. Atëherë, zoti Rexhel, dje me la përshtypje një fjalimi një deputeteje nga radhët e LSDM-së, e cila tha që vullneti i shumicës parlamentare është të miratohet ky propozim ligj i cili avancon përdorimin e gjuhës shqipe, sepse rritet besueshmëria dhe pas edhe mbyllet një çështje e cila është kohë gjatë e hapur nga marrveshja Kornizë e Ohrit. Ndërkohë që ju tani thoni që kjo çështje me kaq nuk mbyllet dhe gjuha shqipe do të avancohet edhe më tej derisa të mbërrin në stadiumin që tjetë e barazuar. Ne gjithnjë jemi thirrë dhe kemi folur për çështjen e përmbylljes së asaj që është marrveshje e Ohrit, në sens aspektit legislativ të pruarjes së ligjit, me që ligj u potencu ne kemi pas, për nuk ka qenë konform amandamentit 5. Në thëtë marveshja e Ohrit endë nuk ka përfundu, si marveshje flasë, me që përfasimin adekuat, i cili buron nga numrat, në nivelin 25.7%, ashtu si që është regjistrimi i fundit, endë nuk ka shtarit, ka shumë institucione, cilët endë nuk e kanë numrin e mjaftushëm të përfasimit. Dhe dhe të të flasim për aspektin normativ ligjor të përmbylljes së marrëveshjes së Ohrit dhe çështjet ne gjithnjë flasim në bazë të fakteve dhe argumenteve. Këto janë faktet dhe argumentet dhe për të ardhmen ne veç nga janari i vitit këtij viti si subjekte politike kemi marrë përgjegjësinë, kemi nënshkruar një deklaratë dhe kur të krijohen kushtet, kur do të vlerësojmë se ekziston mundësia për të bërë ndryshimet kushtetuese ose nëse hapen ndryshimet kushtetuese për çdo rast, atëherë çështja është sepse ne gjithë kemi thonë se kjo çështje duhet të rrëmbëllaksohet në formën dhe metodën të cilat ne jemi marrë vesh si subjekte politike. Ne jemi ata që duhet të iniciojmë. S'ka kusht po se ki mekanizmin fadel, nuk i kita dhe të një vot, tash në mund vetë, ama, jo, në mund debatojnë. Nëse nga i pozicion, jo, nëse vëndë një gjonë, nëse ne nisen nga i pozicion, kur nuk di kemi 81? Qeverisja e Kalut, ku ishi ju me Vëmëron, i kishin mbi 81 deputet. Pse nuk i bot këto po? Fadel, ndigjo, na po flasim për çështje, për çështje të arrishme. Nuk po flasim për çështje, unë nuk e kam ndërmendjen, ndërmend më mbrojt nga ju. Jo, nga askush. I trajtojmë çështje. Po ne kemi konstatuar si subjekte politike se kemi nevojë ta nënshkrujmë një deklaratë e cila nëse sot nuk e bëjmë, spaku letjese rrjedh për subjekte tjera nëse vinë të ardhmen. Dhe e kemi definuar rrugën se ku duhet shkoj, në çfarë drejtimi duhet shkojnë subjektet e arshme, po supozoj, nëse nuk jemi ne. Dhe tash nuk duhet jemi te me konfrontimit e kipas se kipas. Edhe ti kipas pushtet në Gostivar nuk kipo kur gjo, në drejtim të asaj që thave, regullim të badinterit, tash ne mund të kritikojmë gjatë natën, mund të kritikojmë pa fundësi, a realiteti është këtë. Po flasim për përmbyllje të aspektit normativo ligjor të marrëveshjes së Ohrit. Realiteti ne e bën. Atëre zoti Fadil, me që opozita maqedonase. Ne presim se ato do e bëjnë për ne. Zoti Fadil, ne bënim krengritje të armatosur. Dhe si rezultat e asaj krengritjes ardh marrëveshja e Ohrit. Në qoftë se duhet të shtrojmë çështjet, a duhet të shqyrojmë gjëra të ndryshme? Atëherë po duhet të zgjedhim ta punë. E po pse si zgjedhim? Ngritja ta armatosur jo, për ta punë, jo për të zgjedhur, pse si zgjedhim? Zoti Fadil, nesër bëhet votimi dhe pastaj kur fillon faza e dytë e leximit, u tha nga opozita maqedonase por dhe nga LSDM-ja se do të dorëzon amendamente për ndërhyrje në këtë propozim ligj. Ndërkohë Besa në parim, edhe pse është pro avancimit të gjuhës shqipe, ka dilema dhe pakënaqësi sepse sipas Besës gjithmonë nuk plotësohen të gjitha kriteret të cilët i kërkon. A do dorëzoni ju amendamente?
Atë që kërkojmë ne është kërkesë e shqiptarëve. Sepse thoni që të gjitha këto që i kërkoni janë konform kushtetutës. A do dorëzoni amendamente në dokument? Gjëja përmendi deklarata e partive politike shqiptare. Ne jemi thirrë te këto dokumente. Konkretisht a do dorëzoni amendamente? Po, patjetër. Në kuptim në cilën pjesë të përmbajtjes? Po ajo është çështja e analizës, domethënë në do mundon me amendamentet tona ta përmirësojmë domethënë tekstin e propozimit ligjit, në kuptohet në drejtim të qartësimit të shumë situatave, që shqipe dhe ne këtu kemi dilema, tash unë e them diçka, kolegu jem Rexhajli thot diçka tjetër, dhe këta e në dilema. Këto që shqipe duhet qartëson, duhet brenda ligjit, më dhëmë nësë kemi qartësime tila, edhe ne do propozojmë, do thonë amendamente, që këto situata që ne mendojmë se nuk janë, do thonë, konforma saj që gjua shqipe tjetë gjuhë zyrtare, me plot kapacitetin e saj, ne mendojmë se mund përmes procedurave legislative, përmes amendamenteve, të japim kontributin tonë, me atë numër dhe me atë potencial. Si do votoni nesër? Pro, ne jemi deklaru edhe ma herët, me që në momentin e parë që propozim ligji erdhë në procedurë parlamentarë, ende pa fillu debati, dhe më thonë në kuvent, jemi deklaru si grup parlamentar se do të përkrajmë ligjin, dhe me ndoj se gjatë gjithë debatit rrët kësaj qëshje, gjithmonë jemi pronuncu, se nuk jemi të knaqët me cilësin e ligjit, me atë që ligjit, dhe më thonë, për moment ofron, por do të votojmë. Zotire Gjell, që ka prisni nga opozita Macedonës, se nga vëmëroja, prisni ndo një të pakten nga ky rezultati cili doli pas gjedhjeve lokale, ku vëmëroja pësoj debakë lavërehet, ajo edhe në punën e parlamentit, në radhitjen e deputetve, si ato i shofin tani këto punë, a janë me atë entuziasm para prak që e kishin për të bërë obstruksione, qëfar doloj që ofshin ato, apo e kanë marrë shtruar qështjen se e përmenda edhe me herët, do të gjatë gjithë debatit, 9 ditë debat në ledzimin e parë, 7 ditë para zgjedhjeve, gjatë 7 ditëve debat kanë bërë 14 deputet të vëmërës. Do të ditë deputet në dite, kanë shfrytzu mundësin me replika dhe kontrareplika, ta mundësojnë pruarjen e ligjit, gjithësisht kalimin e ledzimit parë para zgjedhjeve lokale. Rezultatet e zgjedhjeve lokale reflektuan që dita e parë ishte gje, dita e ditë sot dhe 13 diskutant nga vëmëroja për një ditë e gjithë për fundun debatit. Pra, procedurat do të shkojnë ashtu si që janë para parë, pa ndë një ngecje. Ata kanë paralajmëru që do të japin amendamente, me gjithat debatit edhe në ledzim ditë në Komisionin për Çështje Evropiane, edhe gjatë debatit për amendamente zgjatë vetëm 3 ditë. Me që jemi ka fundi i debatit, do dhe një pytja për ju, zëti Syria, drejt për drejt i lidhur me përbërjen qeveritare, pritet të ketë reformatim të qeveris dhe pritet që ju si aliancë që keni thënë, pra që do mbeteni në kuadrë të kësaj përbërje qeveritare, nuk e keni ndërmend të dilni dhe tani ku do i siguroni 61 vota për ta kaluar Ministrin e Shëndetësisë, duke i marë parasysh për plasje që ka qenë mes Zotit Cela dhe Zotit Ameti dhe aleancës dhe BDI-së në zgjedhjet lokale. Fjalori paksa i tensionuar, për të cilin të gjithë e dim. Është një temë që kapë në fund, është nevojtit një emision i tërër për ta... Po pa tjetër, po vetëm me që se jemi ka fundi, vetëm një pyetje me që ju kam këtu. Dilema se, edhe është aleancë, pjesë e qeverisë ose jo, këtë faktin e sqaruam se jeni pjesë e qeverisë. Vetë faktin që për një çështje të tillë nuk vendos askush individualisht në aleancë për qytetarët, po vendosin strukturat e partisë. Përderisa nuk kemi një vendim. Ndryshe nga i vendimi para prak kur vendosin të jemi pjesë e kësaj shumicit, do thotë se ne jemi pjesë e qeverisë. Dhe jemi pjesë e qeverisë për arsyet, po të njëjtat arsye për cilat edhe u futur në fillim në këtë qeverisje, për arsye se kemi besuar në disa vlera që u paralajmëruan se do të jenë simbolika e qeverisë së re në Republikën e Maqedonisë, për arsye se thellësisht besuam që do të ketë lëvizje pozitive, ajo që quhet qeveri reformatore në kuptimin e mirë fill të fjalës, domethënë reform në çdo aspekt, reform në gjyqësi, reform drejt lëvizjes pozitive të disa proceseve që shqiptarët sigurt po dalë nga dalë i qenë në pozit barabartë me Maqedonësit. Besum atër, vazhdojmë të besojmë e sot, pavarësisht që disa nga këto vlera
kam bindje se u lëkundën gjatë zgjedhjeve fundit lokale, ku në shumë çka shteti drejtës, shteti ligjor dështoi, patëm një proces zgjedhor për fat keq me plot mangësi dhe as pak më ndryshe se sa proceset zgjedhore në të kaluar, në vitin e kaluar para disa viteve. Këto nuk na devjojnë nga përcaktimi jonë për të qenë edhe më tej pjesë e kësaj qeverie për të dhënë kontributin nga brenda që gjitha këto dukuri që janë paraqitur të jenë të fundit dhe në të ardhmen mos paraqitet konform asaj si jemi deklaruar, ashtu si është deklaruar shumica parlamentare, mandatari dhe kryeministri i tashëm, dhe sa i përket numrave për ministrin, tash ne kemi do të kemi në një seancë të veçantë ku do të zgjedhim ministrat në fakt përkatës për si zëvendësim të ministrat cilët u zgjodhën kryetarë komunash dhe ky do të jetë një mini rekonstruim i qeverisë dhe sa dijon votimi për rekonstruim bëhet në paketë nuk bëhet në veçantë për ministrat. Nuk do të besoj në spekulimet gazetareske ose spekulime në për rrjetet sociale lidhur me sjelljen e subjekteve politike gjatë votimit të ministrave. Mendoj se do të kishim butallaku i fundit që do kishim dëgjuar, besoj se ministrat do të votojnë ashtu si janë votuar radhën e parë, do të vënë shumica e parlamentare. Çfarë mendon Bashkimi Demokratik për Integrim, zoti Rexhaj? Po a do mbështesni partnerin e koalicionit pra në emrimin e ministrit të ri të shëndetësisë dhe anasjelltas Alianca në zëvendës ministrin e rritë arsimit, le themi. Janë çështje të cilat i vendosin organet partijake. Pra nuk është çështje e deputetit të jap qëndrime qoftë personale apo partijake. Do të thotë janë organet partijake ato të cilat vendosin për çështje rreth emrimeve, shkarkimeve, pozicioneve të larta. Do të thotë edhe ne në Bashkimin Demokratik për Integrim me siguri do të kemi qëndrim rreth kësaj çështje. Po. Besa çfarë ndonjë. Mirë, ne jemi opozit. Ju jeni opozit me gjithë ato. Në më kuptohet se mundohona të kemi kritik, të thënë të luim atë rolin e opozitës, kuptimin konstruktiv, ndaj punës e qeverisë, në kuptohet me edhe në atë kontributin tonë, dhe më thonë në gjithat debat që është edhe me nda parlamentit, për edhe jashtë saj, edhe pse dorën zemër, dhe më thonë për këto muajt qeverisë, veçanërisht, dhe më thonë zgjedhjet lokale, lënë shumë për dëshiru rreth plotësimit të standardeve, do të thonë që i patëm në këto zgjedhje lokale, shumë fenomeneve që i kishim nga zgjedhjet kaluara, do të thonë u përsëritën bile në disa raste në mënyra më të vrashta. Edhe do të thonë kemi probleme, do të thonë në funksionimin e sistemit të drejtësisë. Ka probleme për shkak në drejtim të luftës kundër kriminalitetit, për shkak se edhe kjo qeveri u kriju quhet si qeveri reformatore, nëse që është qeveri reformatore, atëherë lufta kryesore duhet të jetë me fenomenet negative dhe kriminalitetit. Ju keni thënë se do mbështesni të gjitha ligjet që janë reformatore, që kontribuojnë në përmirësimin e imazhit të këtij shteti, në kthimin e vetbesimit tek institucionet nga ana e qytetarëve, por duke qenë si opozitë konstruktive, duke votuar dhe ligjet që burojnë nga shumica parlamentare, apo nëse ju bëhet ofertë do të jeni edhe pjesë e qeverisë? Tani si opozit konstruktive me vot, apo si pjesëmarrëse në qeverinë e të ardhmen? Lëvizja Besa është opozit. Çdo parti politike pretendon të jetë në qeverisje. Do të thonë, vetë momenti i krijimit të partive politike dhe dalja në zgjedhje është më fituar zgjedhjet e më dhënë pjesë e qeverisë. Qartë, ato e dim, po tani për momentin cili është a priori për lëvizja Besa. Me qenë pjesë e qeverisjes, për me qenë pjesë e qeverisjes, duhet ndash vlerat përbashkëta. Duhet të kesh synimet përbashkëta. Tash këto zgjedhje lokale, jo rastisht e potencova, këto zgjedhje lokale, thonë lënë shumë punë, thonë për të dëshiruar. Shumë çështje që edhe unë si opozit, edhe si deputet, edhe si politikan, po si qytetar, kam besu të paktën se kjo qeverisje për këto zgjedhje lokale do të ofronë standarde më të larta në organizimin e zgjedhjeve, në menaxhimin e zgjedhjeve, në dhënien e lirisë së plotë të qytetarëve, domethënë në vendimarrje. Dhe veçanërisht atje kemi vërejtje permanente edhe nga institucionet ndërkombëtare. Ndarja e partisë dhe shtetit. Nuk ndodhi. Ne kishim raste kur kryeministrin e kishe në fushat të drejt për drejt e natë në komunat shqiptarë. Ministrin e punëve të brendshme e kishim në komunat shqiptarë. Persona shërbimeve të ndryshme e kishim në komunat shqiptarë.
Dhe ata agjitonin dhe propagonin me projekte në emër të shtetit, në emër të qeverisës, jo në emër të partisë të tyre ose individit. Dhe kjo është ajo që është pengesa, dhe më thonë, ose ajo që është mbrapa, është diçka që e qonë mbrapa proceset demokratike në Republikën e Maqedonisë. Po të gjithë ato që i përmendet kanë edhe funksione në parti, sekretar, nën kryetar, lider partije, po, dhe më thonë, janë zjedhje. Po kur vinë kryeministri edhe premton projekte, nuk bisedon në emër të në emër si kryetari i LSDM-s. Ai ofron, ai ka garantuar para militantëve, simpatizantëve vetë në përkomunat maqedonase ka premtuar projekte. Ai është kryeministër dhe në momentin edhe në momentin që vin para qytetarëve edhe thot se unë e garantoj se do të ndërtohet kjo. Kjo nuk është më punë e liderit partiak, është pozicioni kryeministit. Ministri i mbrojtjes, personi i cili duhet garantone siguri për zgjedhjet lokale. Siguri për qytetarët se këto zgjedhje lokale do të jenë qetë dhe do të zhvillohen qetë, merr pjesë fushat të drejtë për drejtë në favor të një partie politike për cilën ato ishin në koalicion. Ose mos bisedojmë për Zeçevića, Verushevska dhe të tjerë që janë pjesë e shërbimeve të ndryshme dhe opinioni publik i njeh si shërbime. Ne tërë kohën kemi fol kundra ndërhyrjes së mjallkovave dhe të tillëve në procese zgjedhore. Tash me qeverisjen e re na përsërit në njëjtat gjëra. Si të besoj unë si politikan edhe si deputet, që si qytetarë të thëmë, se gjërat do ndryshe. Tënë, hapi parë, kur duhet të qeveria e re, ta dëshmone kapacitetin e vetë demokratik, në organizimin e zgjedhjeve dhe menaxhimin e zgjedhjeve, edhe dështon, ra në provim. Tash, për çështje tjera, ne si Lëvizje Besa në kuptohet edhe në parlament, ndjekim me vëmendje proceset që zhvillohen, për çështje kemi theksu për herë, se për çështje që kanë bënë me reformat eurointegrative, NATO, Unioni Evropian, gjëra që kanë bënë me standardin e qytetarëve, nuk ka kurfar arsye nëse është një propozim i mirë, mos e përkrajmë vetëm se jemi opozitë. Nuk shoh ndonjë logjik të tillë. Nëse ka propozime të mira, diskutohen, debatohen dhe do të përkrahen. Por nëse ka propozime që ne nuk i plotësojnë standardet që ne vlerësojmë, me siguri do t'i kundërshtojmë në parlament me gjithat kapacitetin politik dhe parlamentar që e kemi. Mirë, zoti Rexhaj, keni diçka për fund të shtorin? Jo, zoti Syria. Pra ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen tuaj në këtë debat. Shpresoj se do të takohemi sërish me miratimin e këtij propozim ligji. Më të ardhmen ndoshta edhe me barazit plot të ligjit të përdorimit të gjuhës shqipe. Në ndërkohë të juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët deri në takimin e ardhshëm. Natën e mirë dhe miru pafshim.